mundësi gjithashtu depresioni është rezultati i mëkateve dhe gjunave dhe shumicën e rast. Depresioni, shumicën e raste, me të madhe. Për ata statistikat të cilët i përmenën pak më herët, më pak të që kanë rënë depresion, janë muslimanët. Më pak që i binë depresion, janë muslimanët. A dini pse? Për çkak se muslimanët e posedojnë diçka që qertë nuk e kanë. Pe Ameri sallallahu alaihi sallam, Abdullah ibn Abbas i 4-5 vjeqarë. Tu e 6 vjeqarë. Ishte hipër me një gomor me pejgamberin Allah duke ecë. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Ja bunej, pasha Allah, na me pas vetëm këtë hadith, na mjafton neve që e kena këtë din të madh të Allahut azza wa jall." Për çka hadith? Çka ke hadith? I shpëton njerëzit nga litari. E pas për fejës Allah. Dhe pejgamberi Allahut me na i pasdon vetëm këtë dobi, e me pas vdek, na mjafton të. Ka thoi Abdullah ibn Abbasit, ihfadillah, jahfadhk. Ruje Allahun tanë. Ruje normat e Allahut tanë, Allahut të runë. Pi kuj të runë? Pi vezveseve, pi shejtonit, pi iblisave, pi shejtanve gjinë dhe pi shejtanve njerës. Të runë Allahut pi smunje, të runë Allahut pi gjdo të keqë. Ihfadillah. Ruje normat e Allahut, Allahut të runë. Ihfadillah të gjiduhu të gjahëk. Kujdesu për Allahun tanë. Ruj normat e Allahut. Allahun e ke pranë kur ke ti nevoj. Rada Malik ibn Dinar ban të bejnë Allahun. Pasha Allahun e di kur Allahu im ma përmen emnin tim qel. Ja Malik, po ban be? Thër pasha Allah. As ka thonë pe jameri Allahut, që ka thonë Allahu azu ajel, unë e përmeni robin tim nësa im përmen. Përmenet i Allahun, Allahun që jelë të përmen. Nëse përmen vetën e ti, Allah e përmen vetën e ti. Nëse përmen në mesin e muslimanëve, Allah e përmen mesin e melekëve. Emnin tem, halit tem, emnin tan, Allah të përmen. Ka mundësi që i doni të afrohet? Kër Allah të përmen? Asesi. Ihfadillah, të gjithu të gjahak, wa i dha se el te, fes elillah, o ti që ke probleme depresionit, ku të lipsh, lipi Allah. Ti të rëkit e dirë të gjithë, terën Allah të arrove, wa i dha ste anë të festajnë billah, nëse lip mbrojqe, mbrojë për Allah. Ka thonë, wa alëm, di, o musliman, le wa enë lë umma, i qëtëmat, nëse ketu metë, gjinët dhe njërës, grumbullor, bashkor, bojnë aleons, që me të botë dam, së mujnë me të botë dam, vetëm Allahu ata që këtë shkujtë. Flira, së mujnë këtë gjohë me të botë? Kejtë u metë, super fuqit, më mbledh, me të botë dam, së mujnë me të botë domin, vetëm atë që Allahu ta ka shkujtë që me ndodhë. Së provë, edhe krejtë më grumbullu dhe më mbledh, me të bo dobi ti që ligavësh, lëpijësh në dirë të qeveritarëve. Në gjo, kejtë ato më mledhën, me të bo dobi, smujnë me të bo dobi, vetëm Allahu azze o gjelë atë të cilën e ka caktu. Para ta e smaj u tha e takova një plarë, burë plak i thash, pika i e, tha pi që ti pari, tha pi ku e ki e shpijen, tha të që jo pejmë, tha ku e ki e familjen, tha në tokën e Allahu, tha merë keqë, tha ja qita di dinori, më tha, se më veti, pikatëve në risko, tha pika se kujtoj, tha s'ma ju mërkeq, tha ja dhash di dinor, edhe i thash, a e more vesh pikatëve në risko? Tha pika se kujtoj, ku t'kam kujtu se ti bjeb di dinor? Pika se kujtoj, para ta të cilët, ka një monin e for, ka thonë ketë u me ti mund bu të grumbullu me të bon dobi, s'muin me të bon dobi, vetëm Allahu nëse ka shkujt petardaj. E pas taj njëri thot, po, mo, ku me dit? Ka thonë në rato, rofja ti leklam, më gjuffe ti soho! Ka thonë, janë ngrit lapsat, janë tërë fletushkat, s'ka gumë që ishi. Rato, s'ka lapsi shkrun, mo. S'ka lapsi përmison, mo. S'ka gumë që e fshin atë që e ka caktu Allahu azza wa jall.
Ratan, ratohu, ratohu. Ibrahim Edemi e takon njonin, dhe aji i tërtu mi gajli rëskapitër. Tha, o, filana, ban me vetë, diçka thorë në. Tha, ka mundësi me ndodhë diçka pa caktimin Allah, tha jo. Tha, ka mundësi që njerëju me vdekën para se Allah me caktu, tha jo. Tha, ka mundësi njerëju me morë, riskun para se Allah me afru, tha jo. A të rëpse dherë, hecë më raqu, hecë. Allah azo gjellë thot, nahnu kasamna bejna u ma ishet e umë. Na e këna përcaktu smunjen, na e këna përcaktu zëngin lëkin, na e këna përcaktu sprovat, na e këna përcaktu gjithë sen që ndodha në shkrum. Të ti si dërto është duka ju dhe të ndryshoja. Aja është aktum. Pa atë ka thonë për nga meri sallallahu aleyhi wasallam. Thot, walem, enne ma asabek, lem jekun li u khtijak. Më zonë ko shumë. Aja që të ka të godit, s'ke pas më cimik. Ata për jameri Allah ka shku edhe ma larkë se kaq. Me ambyll edhe stresit, edhe vezvesove, edhe depresionit krejtësisht. Ka thonë, mos tuaj leu, sikur, kisha bon kështu, si shte gon kështu, tha se ja qelë dirë në shejtoni. E more vërshpit ka orë depresioni? Se ti kur ka ndodh një sprov, në vend se mi më bështet Allahut me thonë Elhamdulillah Zot, se ti sprovon ato që i donë, edhe ose i pastron ata të cilët janë gjitë më kaote, me këtë sprov, në vend se me kërku prej Allahut që Allahut ta zgjidhë problemin, ka thonë, sikur ta kisha bo kështu, sikur ta kishmi bo kështu, s'kishe ndodh kështu, pa atë pejgamberi Allahut tha, leu, sikur mshele, mshele dirën. Për çkak se kjo ja qelë derën shejtonit. E Resi Ibni Malik, ta tregon të kur më angazhojshin dhe një punë se Krishta, edhe ato më qërtonin ndështë të familjarë, për e meri dhëke, ndalu, më të qërtonin, me pasdashtë Allah ishte bo. Me pasdashtë Allah ishte bo. A beson? A je sigurt? Tik ti pretendon himon, e pasdaj, fajson filonin, fajson halonin, a i maboni, qetri maboni, qetri. Të mirë është me qërë. Miru me Allah unë tënë, Allah të zgjithë se më lem e në ma sabëk. Ajo që i ka me të ndohë. Lem je kulli u khtiak. Ski pas mundësi me ikë. O anë ma khtak. Lem je kulli u sibëk. A mos tu i dhe, mos ke filoni. Pa qavër kënë të nabon. Ja. O ma khtak. Lem je kulli u sibëk. Atjo që s'ka goditë, s'ka pas me ndodhë, për ata s'ka ndodhë. E di se që këta se kanë jo musliman? E di sa kjo pasuri e modhë? Home bën biznis, home, qa problem, qa qa kohën e shkujt, bë apo? Fitu, mësë këzë shumë, se qa qa kohën e shkrujt, kishmi mujtë e ma shumë, jo s'kishe mujtë ma shumë, për çka këse qa që Allah u ta ka shkujt? E di sa pasuri kjo e modhë? Kjo është ajo e cila i shpëton muslimanat nga këtë këto të lëvin që pleç tona kanë një mara për depresionin, për stresin. A kini për bëna gjithë të folë për stresin. A, mi, ti ki stres. A, a kini? A kini mërë të i farkeci, mullë ambullon. Bëna gjithë, a kuptën e kishtë dindre e më ambullon? A i dna dhe vetë kërë se di ku a mjeku. Dhe zati, onë dhe qertë, i torturuam, rënë depresioni dhe mjek pineve, edhe ato janë zorë pineve. Për çkak besimit dëpt. Edhe pse nuk është regull, apo gjithnja, me gjitha ta, është një ndër dëkurit, se ka mundësi që dhe njeriu që edhe ka besim të sprovohet. Për çkak se Allahu Azza wa Jall, është ai i cili sprovon. Dhe nuk e din ku a ka iri.